Dicea, bre. Oh, dicea. O tenire. Haide. A i va mir. Poți fac bine, mă, am tot de ecmă, bre. A mi vestasht kal ze qe la lush jo te dira, u ornet po, qa mi thom? Haide, mă, thuj, haide. Okej. Haide. Hajde Lajos, hajde se. Roma. Hirnova, që shira Kështë e i mirë një që e këtë punë, bre? O, ty bezdiaz vet. Hej, që shumë, bre? Se di vëlloj Lajos edhe arsht, që oma e keqe as vetë s'po di me kalzu që akom. Malaj në barkoni, ta shpilje dhe baka kvot. Qa me po? Se ti e bine Hajde mërë, urna. ato i kam... Po, hajde, hajde Shumë, urna. bre, në mojtë zëgët e bre. Inshallah. Uj, paskia! O, hajde Lajos, Pa, i e gjallë, bre! Gjallë e përgazë. Po që shi e lajnje? Po valohi për që Që shi e bre, ku... Aaaa... Që që të tëk, me dhash më të rritë urë thotë? Po, në kam një hezë bravazit, bre. Aaaa, që ma ke këpo shpijës në ku që shi e për zëvët e pa. Po valohi ku shi u shëllë e Aj, me dheka. Ha, ma në Në punë, a? Punë në lësh. Pa te, ka që në paskini fa në mjeshtri, Jeru që 3-4 vjetë të punu kurs, ka asë një baski në komës të ka hi. Oh, Qa në bu kësoj juve që? Unë i gjë, oj lëllesh. Unë i gjë shumë shofira, 40 shofira, shumë të mirë. Masë më unë i mëjtë ndeshje. Që është të dhëne? Që sa vjetë të punu ndër të tari të kurë që pa thutë një baski hisën ko? E, kësi havi shkonë me shkrune, dalash. Allah hile nërsa se po mjetë gjinat është me të vetë, me ta përkujtue. Po, nërsa se përdam, që shke puna për e burë? O, Lalosh, të me burë e të që në punaj zidarë, dhe të Po, tari, po, po, po. zidaj, që shme thëj të atri moratorë. Edhe isha në katë porë, do keme zidu një tarasë. Një farëzit të mi atit kështë. Ja, mëron menë që para 2 dite i kom lënë tullat në plës, në katë gjasht. Mëron menë që Nalë. ati pa tullat në altë. Ta është vinë që për dhe që është në bure. Pa, pa. Vinë që. E kom orë kanë upin, burja ke përshë, si mja mirë. E kom gre kanë upin, fërnë, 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 Aj, fërnë, fërnë. pak si rolla. U shku burja në altë atje. Kanë upin e kom lidhë për kukës të kjerë, të kisha kjerën atë. Se thësha mja murja të bësht. E kom lidh, edhe jom gjithë ka do leku. Jom shku nalë të kom ka burën e kom sitë një plëc. E narkova të ullat, bome. E mu shë blët? Blët. Haj, ta. Ta se ka mujt me konë se masa nej të kujtu mëra kem me në burja të kënë 20 kila. 250 kila të ullat. E kom shangit ka do leku, kom lën ka cavirën se ka ka në pëllion. Edhe më zirësh, po është. Jo morë, me një në ndërë e mojë shanë kanëpin, me tjetërën e kom zgjilë. Si e kom zgjilë, dhe shkërëm ka mërej për pilë, që onë në 100 kila, atje 270. Fër, burja të poshtën e për pilë. I në zatejt ka koti të retë, që atë me bure. Me bure? Tom ka vishgatë, që ka vabam, vëvë, të rëstu në për pilë. Buri atje po është, bum! Unë e dëra në vinë që më shkoj deri, që të më ngull dëra në vinë që me e ta ka që virën. Buri a po është, e kështë e është aftë. Sko më di gjoni një farë në ngërë, në një farë krizme, ju ka që kjo e fungë një bures. Ho, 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 ho. I ka në rotë ullat. Buri a përpjet, fu, unë e te po është. Se tash unë e 100 kila, buri a 20 se thotë. Fër apet një rëzatje ka koti të tretë. Me bure? Në një të vishgon të tjetre në në qdo, mi thejnë dy bri, edhe një në vesh, gjitha shkaj. Unë e tash, para me në burja për pjetën e të pështë, i më rronë tup tullam, tak, për që shdo, edhe me shumë e dy në oza i qita mi veni, që shdo dhe e pa isha burë në tjetë altë, para me në. Po, më ka qitë që këtë dërë zarë më lejnë, këtë që vishgota. Në të, e kom shumë ka nërpër. Po, se kom po burën, ka vjetë të rritë. Që të,
Si me thënë, dy kontë të lëmë. Si radhë, bre, dhe se më edhe kontë. Burë, amikët e burë. Pa, pa, se e shumë, ka në dopinë në. Këllim dhe. Pa, sha, zotën, nuk e divit, këka kanë knonës, her ti, her burë, në të purë, të zatet me burë. Jo, në zatet, në dalë më zatet me burë një 3-4 herë, të më tjeta, të më tjeta. Allah, hile se kena nej, shumë në te, kasin atë dalë. E atëron men për mu bre bashkise, na të na parim bashkjet, atëron men për mu ka adrike burja të burjt. E pëse, pëse më mëron men ti? Po thash, më e së rasërështë. Ajme, po jo vëlloj si shaku jëmë, se herë po isha vjetër men të burjt. Ko me kënojsh, të zotit me burja, herë burja nartë, herë bashkija nartë. Ja, ja, kënojsh, po është. Eva, jes ka në mirë, jes e laso vjetë o fungë një, anë të jes. Ku, a? O, ku, kushtë. Në shumë e më garon ma qërë. Jo, këke në zinë, këke më zvetë. Jo, lo, lom, që të me kalkun pive në këtë. Ja, bëj fort jeti pas një fort. E fërgjë në të zëve të saj pa të në gjitë. Ta shopë e në 3.000 gjitë. Aj, ma za ma këtë. Marë ma si këmë kështu vetë, për kome, për kryes, për më gëstë. Ma si vetë kështu. Që kjo këka në dilemë baski, a burja, a baskija? E se tja dhe. Heron e heraja. E, u bërë shajë me lënë, që shqinë një, a në mirë këtë. Mirë, mirë, mirë. Dje me vlozë. Po ke ojë, ka gjafërët. Po, po, që për gjusë që bojë me kërë më rënë tumë tullë, se më ka dojnë morë këtë që kam duhet. Po, lojë rëjë se ta shkam me të në gjitë amë në baski tullë. Po, po, s'ka të zëti se që kuj, si ka të zëti se më ka po. Jo, jo, si ka të zëti. A po mënë, pjerdër. Që me të cikore, kam se jetër se... Ja, ja, e ti nuk pëllezëm, hesh. Në me të cikore, se... Ja, ja.